Një ditë pa fuqishëm, thotë zoti Bushati. Nuk e shikoj ashtu, normal që demotivimi është, më dhe njerëzit pjesa analistëve, po themi, më shumë, edhe shumë të tjerë që merren, që janë pjesë, po themi, afër politikës, janë si të... Jo, Bushati është realist në rastin konkret. Nuk është hera e parë, thot shpesh. Realist, në të thua shpesh, nuk do thot realizëm. Shiko, tani hi shpesh, thot edhe dirama, shpesh thot edhe dirama që do rrisim rrogat, nuk i rrit rrogat. Tani, kjo ka të bëjë qik edhe me ndërgjegjen e votusit vetë, flasim në këtë drejtim. Dhe unë mendoj që aji 22% që elektoratit që shkon voton, që janë militant partijet, do shkojnë të votojnë. Pak më shumë, pak më pak do shkojnë. Nuk është se kanë hikur vetëm opozitar, kanë hikë edhe socialist. Ndërkohë që ke një administrat që është e frustruar dhe mbani mend të zgjedhjet e 30 qershorit? Po, të 2019, sa të kujnë në morën pjesë. Kishte 30% fletëve votimit i kishtë pavlefshme Rion Veliaj. Do më dhënë që kishte vetëm administrat. Vetëm administrat, numrusit e vetë, ja numrun fletën e votimit që i kishte kundra. Të më dhënë, qërë mund të thuash, pra, po themi që njërës që janë të detyruar të që... Tani, ajo ka një gjë tjetër, mendimim, është pavarësisht pastaj se si. Qëfar duan njërësit të dëgjojnë më shumë? A shikojnë njërësit më shumë televizor? Apo shikojnë më shumë TikTok dhe rrjetet sociale? Unë shtem që shikojnë më shumë rrjetet sociale, se sa televizor. Nuk rinjë, edhe po nga panë e tani, diku ku janë, jemi tjesht si figura pa zë. Po se qëfar themi ne këtu sot, nuk shikon njeri. Dhe ajo që unë shikoj, më shumë njerëzit artikulojnë më shumë, lajmin e shkurtër, rrjetet sociale, keni dëgjuar deri më sot një media online të opozitës, të blokuar, të pushtetit, të blokuar nga Facebooku, Dosja.kal, syri.net, që janë media kritike, janë blokuar. Ndoshta është rastësi. Jo, normal i blokon sepse kompania që administronë e Facebookut është në vazhdim. Se blokohen videot e Rion Veliajt, që nuk i shkojnë në favor e Rion Veliajt, ti blokon Facebooku dhe YouTube-i. Pra, ju thoni mediat sociale, por dhe aty ka hyrë dora e palazë. A i ka hyrë në Facebook dhe në Instagram. Tani në TikTok, akoma që s'po e kontrollojnë dot, TikTok-u do të pas këtë ju atëri. Do më dhe, jo, po TikTok-u nuk e... Në trusis dhe të kines, apo e ka Luizit që anë ka tjetër tezë. TikTok-u është i pa kontrollushëm për momentin, po do vide aji, do të marrë me vendim qeveria që do të heqë i dhe aji TikTok-u. Çani ka tjetër tezë. Që po dhe me 14 maj nuk e heqë do TikTok-u. E ka Luizit, thot Çani, TikTok-u. Që edhe Luizit jam morën, me dhumë. Edhe Luizit.